Rritë dëgjoj gënjeshtrën tënde. Nuk rindot, mirë. Ja ku i ke konfirmimin e FMN-s, me që dole të qetësohesh pak të këdhoma ngjitur, atyre qetësim të mbarë, dhe të shpejtë. Si? Dhe cilësin e diellit të, ose të miellit. Po. Dëgjoje nga dhoma ku i e ngjitur me që s'ke guxim të rish këtu.